Hamas ka lëshuar një parla i mërim të hithur për idhe e penqeve që mba në ende në Gaza. Në një deklarat televizive, një zëdhënës i Hamas i tazë Izraeli nuk do të martë të burgosit e tyre të gjallë pa një shkëmbi dhe negociata, si dhe pa për mushur e rezistensës. Izraeli ka për të ditur se në Gaza mba e 137 penqe, ndërko që nga pala tjetër pretendoj e si janë 7.000 palestines në burgjet Izraelite. Asambleje për gjishme okobëse cile përbëd nga 193 shtetë antare, Katër në gjatë që të votojnë bëjnë një projekt e që bënë thirje për një armë pushim të menjerë humanitar. në luftën e vazhdueshme Izrael gazet të martën. Sekretari Amerikani shtetit Antoni Blinken i ka kërkuar Izraeli të bëjnë më shumë për të mbrojtur civilet palestines në luftën e tima Hamasin. Dy dit pas i shtetet e bashkuara vendosën vetën da një kërkeset të propozuar të kombeve të bashkuara për një armë pushim të menjerë shumë humanitar. Blinken e shprehu se Izraeli me pa duhet të vendosën të garanci për mbëtjene civilet të gazës dhe të sigurë që ndima humanitare mund të arritë aza që ka nevoj. Në intervjistën e ti për sijen e të djelën, sekretari Amerikani shtetit tha gjithashtu, kur të përfurnoj operacioni një madhë ushtarak, ne duhet të sigurojme që jemi një rrugë drejt një pacit të qëndrueshme. Ga një, nga këndë vështërimi jun, kjo duhet në qeni një shtetë palestines.